Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk garantojnë një proces zgjedhor demokratik dhe kjo për shkak të një organi administrues të zgjedhjeve thellësisht politik. Kështu deklaron për kanalin 7 juristi i njohur dhe ish zëvendës ministri drejtësisë Okol Hazizaj. Juristi Hazizaj sqaron edhe argumentat që sollon një KQZ të rësisht politike, pavarësisht miratimit me konsensus të kodit të ri zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot është ndoshta më politik se sa kur ndonjëherë. Qoftë edhe kur ndonjëherë në raport edhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që ishte më parë. Për shkak të ritmit të vonuar të zgjedhjes anëtarëve të KQZ-s dhe kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve gjithashtu, dilema e politikës dhe atyre që merren me formatimin ligjësimin e kodit zgjedhor ka qenë largimi i institucioneve responsabël të procesit zgjedhor nga politika. Sa do përpiqen formalistët juridik për të bërë një ndryshim në kodin zgjedhor ose një kod zgjedhor të ri, për të larguar politikën nga procesi administrativ i të administruarit të votës, konstatoj që e lehtësisht politika e rrëmben këtë institucion. Duke u ndalur veçanërisht në zgjedhjen e kryetarit të KQZ-s, Hazizaj e vlerësoi të drejtë vendimin e Partisë Socialiste për të mos marrë pjesë në votim, duke argumentuar në këtë mënyrë. Ajo që ndodhi me zotin Listani nuk ndodhi kësaj radhe. Sako zoti Listani mori konsensusin e tërë politikës asaj kohe, sot Partia Socialiste udhëtoi nga konsensusi dhe bëri mirë. Që do thotë, sako nuk është kandidaturë që përplaset me kandidaturat e saj në konkurim për kryetar KQZ-s, se quaj e mundur për shkak të 50+1-shit. Atëherë normalisht nuk mund të thuash gjë tjetër. Përveç se kandidatura e sotme, që është kthyer në kryetare, është pjesë e politikës së majorancës. Me një administrim zgjedhor politik, Hazizaj shpreh skeptik për nxjerrjen e rezultateve zgjedhore në kohë të shkurtër, pavarësisht përdorimit të teknologjisë në dy qarqe, votimi elektronik në qarkun e Thierrit si dhe verifikimi i kartave në qarkun e Tiranës. KQZ-ja ka marrë atributet më të forta sot për menaxhimin administrativ të procesit zgjedhor. E ç'mund të mos dyshosh në rastin konkret? Kur një KQZ që ishte më pak politike, por ishte ndar 4-3, sot që mund të jetë edhe 7-0 ndoshta. Ç'mund të krijosh bindjen që procesi i arshëm zgjedhor do të dalë shpejt i pankimuar? Të siguroj. Ne do të na marrim malli për rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të vitit 2013. Që do thotë, do jenë shumë të vonuara. Parlamenti votoi pak ditë më parë me konsensus të gjerë politik anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa kryetaria e tij Lefteri Jelleshi mori vetëm votat e majorancës, pas kontestimit që Partia Socialiste i bëri për zgjedhjes së kandidaturave nga Komisioni Parlamentar i Ligjeve.